Zgjohu si firi po pret. Zgjohu a do mbereqet. Jeni qumë si fir që dhe ju boft mirë. Koha kur Allahu dërgon shumë shirë. Jeni qumë si fir që dhe ju boft mirë. Koha kur Allahu dërgon shumë shirë. Zgjohu si firi po pret. Zgjohu a do mbereqet. Allah i bereqet për këtë sifir. Dashtë Allahu inshallah që shton bereqetin në familjen tuaj. Dhe inshallah ju vim gjithmonë për të mirë edhe për punë të hajrit. Lusim Allahun na bashkon në rahmetin e tij që na ka bashkuar në këtë sofër të sifirit. Dashtë Allahu inshallah mas pari ajo është i kënaqur dhe i pajtuar me niyetet tona, me veprat tona edhe me krejt jetën tonë. Vërtet kjo është një begati e madhe të cilën e përjetojnë besimtarët musliman gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Edhe kjo dhunti që Allahu Azza wa Jall vërtet na ka begatuar me këtë. Është një privilegj për neve që të jemi agjerues edhe nënshtrues të parimeve të Allahut, në veçanti agjerimi i muajit të bekuar, pasi që vetë Allahu Dhul Jalal është krijues absolut. Edhe ai e ka ditë se kjo krijesë për çka ka nevojë, edhe çka është e mirë dhe e dobishme për ata, për jetën e tij, për shëndetin e tij edhe në përgjithësi. Prandaj ni'metet e Allahut Azza wa Jall janë të pafundta dhe të panumërta. Ku Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerim thot: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Vërtet nëse orvateni edhe mundoheni që mirësitë e Allahut të llogaritni në to se sa janë, nuk keni të arrini në një rezultat të cilin do ta merrni. Mirë po, mirësitë e Allahut janë panumërt. Mirësia më e madhe e Allahut Azza wa Jall është që Allahu na ka falë në këtë fe, në këtë din, në Islam. Prandaj neve duhet qenë mirënjohës dhe falëndërues ndaj Allahut Azza wa Jall që na ka falë në dinin Islam, ku fjala Islam, origjina e fjalës Islam rrjedh nga fjala el-istislam. El-Islam nga fjala el-istislam. Çka do të thotë? Nënshtrim i plot ndaj parimeve të Allahut Azza wa Jall. Qoftë që janë ato urdhna apo ndalesa, pa marrë parasysh. Prandaj, ai besimtar i cili vërtet ju nënshtrohet plotësisht Allahut gjatë këtij muaji duke kry ibadete, nga agjerimi, nga namazi, nga namazi i taravive gjithashtu, po ashtu edhe leximi i Kur'anit apo dëgjimi i Kur'anit gjithashtu llogaritet ibadet për besimtarin. Pra Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerim ka thonë: "El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Pra sot unë u plotësova juve Islamin, fen që Allahu na ka çu edhe na ka dhënë si dhunti më të madhe përmes Muhammedit alayhi salatu wassalam, sot e kompletova këtë unë. Ni'mat i Allahut është që je në Islam. Edhe ni'mat i Allahut është që je i përpikt dhe i përfillt në atë çka e praktikon gjatë jetës tënde. Prandaj i lumt çdo atij besimtari, çdo atij muslimani që është i sinqert edhe i realt në praktik ndaj parimeve të Islamit. Prandaj nuk është që janë të barabartë ata të cilët agjerojnë me ata të cilët nuk agjerojnë. Nuk janë të barabartë ata të cilët e falin namazin me ata të cilët nuk e falin namazin. Nuk janë të barabartë te Allahu, pra me një fjalë, krejt ata që veprojnë me ata që nuk veprojnë, apo edhe e kundërta. E te Allahu meritat janë ata të cilët janë në fush veprim, edhe do ta marrin shpërblimin te Allahu Azza wa Jall me do e mos. Prandaj jeta e kësaj bote është e asaj natyre që ecën shpejt. Ja pra, neve shumë shpejt e dim se Ramazani i kaluar apo i vitit të kaluar ka qenë
Thuti dje ka qenë, ja, pra jemi gjatë kohës së Ramazanit që vërtet edhe kjo ecën shpejt. Edhe kjo ecën shpejt, edhe ikin ditët me shpejtësi. Prandaj nuk e dim neve se vitin e ardhshëm a do ta presim Ramazanin apo nuk do ta presim, sikurse çka shumë prej njerëzve tanë që i kemi prej të dashurve tonë, që vitin e kaluar i kemi pas, si vjet nuk i kemi. Në shumë familje kjo ndodh. Prandaj duhet që të jemi si qelë, si hapur, që kohën ta shfrytëzojmë maksimalisht. Edhe na vjen keq për ata që vetes i thonë besimtar, nga ana tjetër, kur ti shohish në fush veprim me parimet e Islamit, me parimet e fesë, ta shohish në namaz, nuk ka namaz, nuk e fal namazin, apo nuk e fal xhuman, apo nuk agjeron në Ramazan, u ka bën shumë normale që ti shohish prej besimtarëve musliman, nga ana tjetër, do thot nuk vepron. Mirë po, një ditë do të vjen për të gjithë neve ku do të ballafaqohen me atë çka është përfundimi i jetës, që është vdekja. E prandaj, të andej, çka merr me veti njeriu? Çka merr me vete? Asgjë përpos atë që e ka vepru, e ka punu për hir të Allahut në këtë dunja. Do thot veprat janë ato të cilat e shoqëron njeriu të andej. Edhe një ditë do t'i dalin si dëshmi pozitive ai i cili ka vepruar dhe ka punu para Allahut Azza wa Jall, edhe do të përgazohen momentet e vdekjes, do thot ju vinë me lajke përgazuese, ku thot Allahu Azza wa Jall, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Vërtet, atyre që kanë thonë edhe kanë thonë la ilaha illa Allah, kanë besu Allahun, për dinë kanë pas Islamin, Muhammedin alayhi salatu wassalam të dërguar, edhe kanë qenë veprimtar gjatë jetës së tyre, edhe kanë vepru atyre momentet e vdekjes ju zbresin me lajke përgëzuese që i përgëzojnë për të andej shka vjen. Mos keni frikë, do thot shka do të vjen mbrapa, se janë të garantuar. Edhe mos u mërzitni, mos u brengosni për atë që e keni lënë, për dynjan që e keni lënë, se ajo që vjen është më e mirë, edhe më me vlerë, edhe do thot nuk ka fund, është e përjetshme. Prandaj ai i cili do thot ka qenë musliman, po themi kushtimisht vetëm me emër, e ka ditë vetën si musliman, edhe në fush veprim apo në vepra nuk ka pas punë të mira të hajrit, që vërtet vdekja e ka gjetë ashtu në atë mënyrë, pa u pendu, edhe pa u kthy te Allahu Azza wa Jall, ata njerëz do të bëhen pishman për atë çka e kanë kalu. Do të shpresojnë që të kthehen një moment të vetmin, spaku një ditë të agjerojnë për Allahun Azza wa Jall. Një namaz, një sejdë që bajnë Allahut Azza wa Jall, një të mirë të bajnë, mirë po mundësia nuk është të kthehen mbrapa. Pasi që do të thotë qale rabbi irji'un, do të thotë o Zot më kthej mbrapa. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Me shpresë që unë të baj mirë, të punoj mirë, të veproj mirë nga ajo që e kam lënë. Prandaj neve do thotë duhet qenë mirënjohës se dhuntit e Allahut Azza wa Jall me të cilat Allahu na ka beku janë shumë. Vërtet, duke fillu, të cilat janë brenda në Islam, duke fillu nga namazi, që është obligim ditor për besimtarin, për muslimanin, 5 herë në ditë. Obligim javor, që është namazi i xumas. Mas andaj ke adhurime tjera që mund të adhurojsh dhe madhnojsh Allahun Azza wa Jall përmes tyre, që është shembull të agjeruarit e ditëve të bardha gjatë muajit, do thotë janë për çdo muaj përsëriten këto. Ke adhurim që bëhet një herë në vit, që është agjerimi, po edhe një herë në jetë, që është çështja e haxhillakut. Prandaj, vërtet mirësitë e Allahut në Islam nuk kanë fund. Edhe prandaj jeta e këtij ummetit të Muhammedit alayhi salatu wassalam është jetë e begatshme. Jetë e begatshme, pasi që Allahu Azza wa Jall ua ka begatu jetën këtij ummeti me të mirat e tij, të cilat nuk kanë fund.
Mirësitë e Allahut nuk kanë fund dhe nuk përfundojnë. Qëllimi i Zotit ka qenë ku thotë wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk kam kriju e gjinët edhe njerëzit përposë që ata të më adhurojnë mua. Do thotë që nënshtrohen Allahut Azza wa Jall me adhurim. Prandaj adhurim llogaritet edhe quhet është emër për mbledhës i çdo gjëje të cilën e don Allahu Azza wa Jall. Qoftë ajo fjalë që shprehet, apo vepër që veprohet, punohet, apo qëtë ajo vepër qoftë që është msheftas apo haptas që shihet. Prandaj neve e falenderojmë Allahun Azza wa Jall që vërtet na ka falë në këtë din, jemi mirënjohës ndaj kësaj mirësie të Allahut Azza wa Jall, edhe duhet falenderu Zotin për çdo ditë e çdo natë për atë që na ka dhënë, se nuk ka shë mundshme që ti, dikujt që nuk falet, ti kallëzosh se çka përjeton ti gjatë faljes së namazit. Çka përjeton në sejdë kur i bie Allahut Azza wa Jall, apo çka përjeton ti kur ditën kur agjeron me orë të tëra prej syfirit e deri në iftar. Një jo agjeruesi nuk ka shë mundshme t'ja shpjegosh edhe komentojsh se çka ndjen ti, çfarë mirësie ndjen kur agjeron edhe kur ban syfir, apo edhe kur ban iftar. Pra elusim Allahun Azza wa Jall që ai t'jetë i kënaqur me niyetet tona, me punët tona. Gjithmonë elusim Allahun Azza wa Jall që ditët që kanë kalu, dhashtë Allahu i paspranu të plota dhe patmeta prej neve, ditët që kanë mbet, dhashtë Allahu na mundson t'i arrim, t'i agjerojmë me sinqeritet e devotshmëri ndaj Allahut Azza wa Jall, gjithashtu duke lutur Allahun që ai t'jetë i kënaqur me neve. Elusim gjithnjë Allahun Azza wa Jall që ai neve të na bën prej atyre që të vërtetën e shohin të vërtetë dhe ndjekin atë, kurse të pavërtetën e shohin të pavërtetë dhe largohen ajo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Me zemër e shpirt, falu, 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 namazi është drit. Falu, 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 me zemër e shpirt. Falu, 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 namazi është drit.